Mirëdita. Se ishte aq i nervozuar presidenti Erdogan me Shtetet e Bashkuara gjatë ditës së djeshme? Po, dje zotë Erdogan kishte pritur mikur e tij kancelarin austriak në Ankara dhe në prononcimin në media që ishin së bashku, ata ishte shumë i acaruar zotit president, dhe arsyet ishin të dyja edhe rënja e dronit tur nga forcat amerikane, po ashtu edhe puna e ndërhyrja tashmë lufta Palestin-Izrael. Shtetet e Bashkuara po armatosin grupe terroriste. Çfarë grupe po armatosin Shtetet e Bashkuara? Po, sipas Turqisë, PYG, YPG, edhe këto janë organizata terroriste dhe këto luftojnë kundra Turqisë, edhe pse janë në Siri apo në Irak, dhe në fakt zoti president për këtë është ankuar vazhdimisht për Amerikës, ne jemi aleat në NATO, ne jemi së bashku dhe ju pse favorizoni ato që neve do të na coptojnë në shtetin tonë, do të na janë organizata terroriste, por gjithsesi Amerika ka politikat e veta dhe për këtë Erdogani tashmë mundohet të ketë një rol po të thuash krejt ndryshe edhe në luftën tashmë Izrael-Palestin, dhe nëse e shohim të 5 ditët e fundit, të gjithë prononcimet e Erdoganit kanë ndryshuar 360 gradë, ato që kanë qenë deri më sot në lidhje me Palestinën. Për këtë arsye, duhet të thënë që Turqia jo se ka ndryshuar qëndrim për luftën Palestini-Izrael apo edhe për dronën e ram nga forcet amerikane, por Turqia tashmë ka probleme të veta, qoftë rajonale, por qoftë të mbrojtshme, dhe për këtë arsye agresiviteti Erdoganit që del kundra Amerikës apo asajt janë të shumë shkurtra për kohë, sepse siç dihet me Netanyahun në Kombet e Bashkuara kishin takuar bashkë, po ashtu edhe para 8 ditëve tha që dhe t'i themi lam të mirë Europës, kurse dje në prononcim me media në Pallatin Presidencial të Ankaras me kancelarin austriak, tha që prioriteti i jonë është bashkimi Europian në si Turqi, po ashtu edhe në lindje në mesin problemet, ashtu Erdogani ka bo prononcimet më të papritshme këto 20 vite të fundit. Në çkuptim, Sokol, pse më të papritshme? Çfarë ka ndryshuar tek presidenti, pra cili është qëndrimi që ka ndryshuar? Mbështet tashmë Palestinën, Hamasin, mbështet Izraelin, është në mes? Po, në fakt, deri më tani, Erdoganin e gjitha deklaratet e hapëra që kur ishte kryeministër, po dhe tashme që është bërë president, ka thënë gjithmonë që Izraeli është një shtet terrorist dhe ban gjenocid, dhe ban krime kundra njerëzit, dhe një popull që është i shtet rrethuar në një breg të detit. Duke referuar Gazës. Po, ashtu edhe me Shimon Perezin, po ashtu edhe me presidentit tjetër që është me emrin botror që Erdogan thot one minute me ato, po edhe me Netanyahun që sa vite që e ka qenë kryeministër në Izrael, gjithë deklaratet Erdoganit kanë qenë në këtë aspekt që Izraeli po banë terrorizm, dhe po bëllët kurse nëse shë, këto kanë qenë edhe para zgjedhjeve të majit të kaluar, por se e shofim Erdogani që të 5 ditet e fundit, që ofte Twitter i parë që dha për raketat e Hamasit që holi në Izrael dhe për pengjet që mori Hamasin nga popullin e thjesht i Izraelit, që ato Erdogani ka qenë shumë i pa anshën, pavarësisht se ende thot që Kudusi është qabeja e muslimanve, ashtu por duhet ullër të dy palet, duhet të negociojnë, ne jemi gati. Këtë për herë të pare, thotë Erdogani, ne jemi gati që të bëjmë, jemi krye, dhe më thënë të jemi i pare nga të që të krye negociatori, këtë njërë, si kur kemi qenë konfliktin në Rusi-Ukrajinë.